Analistja politike Mimoza Ahmetaj ka thënë se Kosova s'ka arritur të materializojë në arenën ndërkombëtare situatën në Banjskë. Ahmetaj tha se Kosova ka konsumuar për brenda atë se çfarë ka ndodhur në Banjskë, por zëri i saj s'ka arritur të dëgjohet më larg se territori i saj për rajon. Ne po flasim për takimin në Bruksel dhe negociata por nga perspektiva ime. Më së paku ka negociata, ato të do shkojë të pranohet ose jo propozimi që ka ardhur nga Friedrich Ebert. Bashkë me ankesimin, pra marrëveshja bazë, bashkë me ankesën e ohrit dhe kjo është situatë tanishme. Si pas e gjitha gjasave nga jo që kuptohet, tanim është ai propozim, ka qenë koha e shkurtër dhe apsire pa mundur që të zbulohet diçka e re sepse kanë qarkulluar disa propozime deri tani dhe duket që propozimi i Friedrich Ebert është propozimi pranueshëm. Mëtej, ajo thotë se kryeministri i vendit, Albin Kurti, aktualisht nuk do donte të ishte në pozitën që ai mban, si shkak i situatës të vështirë tek sa shtoj se në rast se Kosova e pranon marrëveshjen, atëherë do të ketë autonomi për serbet në Kosovë. Ne se materializuan Banjskën, Kosova është në sanksione të BE-s dhe po e paguan çmimin një politike amatoreske, ignorante të kësaj qeverie dhe në të gjithë këtë situatë të krijuar në më së paku do të përfitojmë nëse pranohet, ne do ta pranojmë asociacionin me vetë menaxhim.